Këtu në lagunën e Karavastas, peshkatarët po ndihen gjithnjë më të shqetësuar nga dëmet që po shkaktohen nga gaforia blu. Peshkatarët thonë se dëmet janë jo vetëm në sektorin e peshkimit, por edhe në rrjetat dhe në materialet e tyre. Në brigjet e Adriatikut ajo shfaqet mbreslënëse me këmbë dhe kthetrat që i kanë dhënë emrin gaforia blu, por për peshkatarët po kthehet, si thonë vetë ata, në një mallkim të vërtet. Ne ja kemi vënë emrin alien, pasi ashtu ka ardhur dhe po na sjell pasoja të mëdha, thot Besmir Hoxha, një peshkatar në Divjak që mban familjen me pesë anëtar duke peshkuar. Ka ja 6-7 vjet që është bërë shumë problematike, ka hyrë nëpër lagunat, është përshtatur dhe vendi këtu. Dhe nuk po mundim ta largojmë dot. Ne ja kemi vënë emrin alien. Tamam alien. Nuk le të bësh qetësi. Ta shikosh ajo këmbët që ka ajo e bën gafoa atë rrjetën të copa. Teksa Stilian Kisha afrohet pas 6 orë qëndrimi në det në brigjet e Divjakës me varkën e tij. Arka që a i zbret flet për më shumë gafore se sa peshk në gjuetin e ditës. E shikoni vet këtë pushtue se gaforja kras peshkut po na dëmton dhe rjetat që kushtojnë shumë, thot Stiliani. Na dëmton materialet, që materialet tona janë të kushtushme, rjetat janë shumë kushtushme, që ajo i dëmton një shmase. Me lap, me peshkimi që bëjmë në i sezone, supozojmë 3 mujo që gjuajmë sepjen, du të bëjmë 2 herë, dhe në 3 herë rjetën për gjuajtë ratë sepjen. Gaforia blu është një specie invazive që është përhapur me shpejtësi të madhe vitet e fundit në ujrat shqiptare, thot Ervin Alushi, biolog në Agjencinë e Zonave të Mbrojtura të Parkut Divjak Karavasta. Gaforia blu është një lloj invazive që ka origjinën e saj nga Atlantiku Perëndimor dhe nga gjiri i Meksikës, por që shohim 10 vitet e fundit është e pranishme edhe në ujrat shqiptare, por në të gjithë mesdhehun. Është një lloj invaziv e cila po prish, le të themi, ekuilibrin natyror të gjallësave në nujore, por që krahas saj është një shqetësim dhe për peshkatarët, sepse i dëmton rjetët e tyre gjatë peshkimit, por gjithashtu dëmton edhe atë sasinë e peshkut që ato peshkojnë. Ndërsa dëmet e shkaktuara nga gaforia blu janë rritje jo vetëm në zonat detare nga Shëngjini në Sarandë, por edhe në Lumenjë dhe Laguna, peshkatarët janë skeptik për gjetjen e zgjidhjes. Besmiri thotë se nuk ka treg, pasi e vetmja zgjidhje do të ishte konsumi. Është na vitin vit paksohet peshku. Sa ajo nuk e le të bëj qetësi, nuk e le të vit kullosi bregun e detit, gjej ushqimin dhe e gasmon tërkon. Dhe s'kemi gjetur zgjidhje sepse s'ka shitje. Se po të kishte shitje, ja gjenim rrugën. Siç zën peshkun do zinim gaforën. Edhe biologu Alushi e shef përmirësimin e situatës tek rritja e konsumit të gaforës. Peshkatarët janë skeptik sepse numri i tyre është rritet çdo ditë, ato shumohen me një ritëm të shpejtë, por e vetmja gjë që mund të themi është konsumimi i tyre sa më i madh nga ana e njerëzve, nga ana një peshkim, një sasi më të madhe nga ana peshkatarëve. Në Shqipëri gaforia blu tërhiqet pak nga restorantet, ku 1 kg peshkatarë të arrin tash në rreth $1. Peshkimi në përgjithësi është në mbietes, thot Stiliani. Ne gjuajmë me mjete artizanale, themi, vargat bëra vetë, kush ka i motor të vogull dhe i motori jo defekte, se këtu nuk ka asë mirë mbajtës, flasin për motorat, shumë vështirë. Masa ndaj, bregun e kemi shumë të gjveshu, nuk e kemi të mërojtur. E kemi shumë të vështirë si detë, bëndetë, me lafë është vështirë. E kushte mbjetese me pak lafe. Dërsa gaforet blu shtohen me shpejtësi, pas të femrat shtrojnë miliona vezë, specjet të tila të vlerësuara nga biologët si pushtuese në mesdhe, po përbëjnë një problem të vërtet, pasi po ndikojnë faunën detare vendase. Biologu Alushi flet për ndikimin e këtyre specieve në ekuilibrin e jetës në nujore në Shqipëri. Është një gafore e cila ka ardhur me ngrohen globale dhe me rritin e temperaturës së detit. Edhe janë krijuar pikërisht të kushtet e favorshme për këto lloj speciesh invazive që të shtohen, le të themi, apo të shumohen me një ritëm tepër të shpejtë në ujrat shqiptare, duke prishur dhe ekuilibrin natyror midis gjallësave të tjera në nujore, duke bërë të mundur gjithashtu që të kemi, le të themi, rënje në numër apo zhdukjen edhe të speciave vendase të ujrave shqiptare. Lufta e peshkatarëve me gaforen blu pritet të jetë gjatë në ujrat shqiptare, pasi shumimi i shpejtë i saj nuk lë vend për optimizëm. Për Zërin e Amerikës nga Divjaka, Raymond Kola.